Moti i keq ka pushtuar Shqipërinë. Rreshjet e shiut me intensitet mesatar dhe të dobëta kanë përfshirë edhe Lezhën gjatë orëve të natës dhe mëngjesin e sotëm. Si pasojë e rreshjeve të rëna gjatë gjithë natës, raportohen se janë përmbytur 300 hektarë sipërfaqe të tokës bujqësore në zona depresive në ish-këneten të Rovic, njësi administrative Baldre. Sasia rreshjeve të rëna në shkallë qarku është 40 mm. Hidrovoret janë të gjithë në punë me kapacitet të plot për evadimin e ujrave. Konkretisht, niveli i ujit është në rreth 10 deri në 35 cm, mbi kuotat normale, por pa probleme. Lumejt kanalet e ujrave të larta apo të dyta dhe të treta janë rreth 25 deri në 45 cm, mbi kuotat normale, por pa probleme. Rezervuaret janë të gjithë nën monitorim. Veprat e marrjes janë të hapura për shkarkim. Furnizimi me energji elektrike dhe ujë të pishëm është pa probleme, ndërsa rrugët nacionale rurale e bashkiake janë në tërësi të kalueshme.